Говорит Москва. Говорит Москва. Përshëndetje. 8 ditë pasi është vrarë minoritari grek Konstandinos Kaçifas me shtetësi të dyfisht shqiptare dhe greke, ka një detaj që shumicës mund t'i duket me rëndësi të pakët, nga ana juridike, plas, për ka rëndësi shumë të madhe. Çfarë është i vrari në pikpamje të kodit penal, të ligjit penal shqiptar? Ligj penal, për ata që nuk e din, është legjislacioni që përfshin dënimet në përgjithësi për veprat e dënueshme. Në media për të përdoret fjala terrorist. Këtu e shikoni në djathtë të ekranit së bashku me armën e tij. Në media përdoret fjala terrorist, por policia e shtetit në njoftimin e saj për ngjarjen dhe prokuroria në njoftimin për hetimet që kanë nisur nuk e përdorin fjalën terrorist. Dhe as nuk po kryejnë hetime për të parë nëse ishte terrorist ose jo. Dhe arsyeja këtu është se ligji jon mbi terrorizmin, legjislacioni jon mbi terrorizmin, përkatësisht neni 230 i kodit penal, u pamundson si policisë shtetit ashtu dhe prokurorisë që ta shpallin, ta quajnë terrorist. Sepse neni 230, një neni gjatë si përmbajtje, përfshin 18 raste situata në të cilat të mundshme kryet një vepër me qëllime terroriste. Asnjëri nuk është rasti Kaçifas. Pra imagjinoni një njeri që merr një kalashnikov, del në oborin e shkollës, pastaj del në sheshin e fshatit duke qelluar me breshëri, qellon policin, makinën e policisë, i ngjitet kodrës dhe shkon drejtim të deposuit atje të fshatit, ndeshet me forcat speciale policore, qëllon dhe ndaj tyre, dhe megjithatë po ta lexosh nenin 230, që është mjaft i gjatë, si thash, nuk mundet ta klasifikosh këtë njeri si terrorist sipas ligjit shqiptar. Pse ndodh kjo? Kjo ndodh sepse ligjet tona i kanë shkruar tuaj, dhe i kanë shkruar sipas interesave të tyre. Në nenin 230, po të shikosh mbrojnë me vëmendje, janë përshkruar në 18 rastet e ligjit e nenit për terrorizmin, për veprat me qëllime terroriste, 18 rastet e mundshme kur preken interesat e tuajme në Shqipëri, në aeroplan, në anije, në udhëtime, në rrjetet e komunikimit elektronike të gjitha, në këto industritë e telekomunikacionit, në të gjitha ato biznese, në të gjitha ato fusha pra që mund të shndrohen në biznese fitim prurse, të cilat i marrin të uajt, si që i kanë marrë aeroportet, telekomunikacionin e këto portet e merat. Dhe këtu duan të mbrohen nga terrorizmi. Por, çuditërisht, kur është fjala për të mbrojtur nga terrorizmi, shteti shqiptar, jashtë interesit të tuajve, si që është rasti këtij Kaçifasit, në një zonë të largët, ligji nuk parashikon asgjë. Ky neni gjatë me 18 situata, madje, neni ka 18 situata të mundshme, ka dhe një rast tjetër ku e le të hapur fare, blanket si thuhet në gjuhën juridike, një situatë të 19 që mund të themi, por që është shumë e përgjithshme, dhe kjo situatë e 19 është bërë me qëllim që t'i lidh duart shtetit shqiptar
kur ketë të bëjë me vepra terroriste, për shembull me një guerilje ta them, greke në Dropull, e marrë si hipotezë. Dhe thot, pasi ka përshkruar këto 18, thot, apo çdo veprim tjetër që synon të shkaktojë vdekje dhe plagosjen e rënd civilëve ose të çdo personi që nuk merr pjesë aktive në veprimet luftarake në një situatë konflikti të armatosur e kur për qëllimet e kryer për qëllimet e përcaktuara në paragrafin e parë. Domethënë që thotë kështu. Nëse dalin 300 grek në Dropull të armatosur, bëjnë një guerilje kundër shtetit shqiptar, e marrë si hipotezë, dhe shteti shqiptar, siç bën çdo ushtri në botë, në luftën kundër guerilje u pret ato burimet, mjafton në atë zonë të ketë 20 civil ose të ketë 10% civil në krahasim me këta guerillasit, i quhet shteti shqiptar vepër terroriste, po u ndërpreu ato furnizimin me ujë, me rrymë elektrike, me këto dhe natyrisht terroristëve u bëhet kjo gjë, u ndërpritën. Por ligji është formuluar që shteti shqiptar nëse po ndeshet me situata të tilla të penalizohet ndërkombëtarisht. Dhe sot jemi në situatën kur ne themi që grekët duan ta bëjnë, po e bëjnë Kaçifasin ero, po krijojnë një kult atje, një memorial në Bularat, dhe ne themi që është terrorist, nuk po e thot shteti, po e thot media, një pjesë në medias. Dhe ne nuk dim zyrtarisht si shtet çfarë emër t'i vëmë. Dhe grekët atëre kanë drejtë thonë, ore ju nuk e quani terrorist, atëre është ero për ne, sepse nëse ju, si shtet, nuk quani terrorist, me plot gojen, një njeri që ka marrë armën, ka qelluar, kundër policisë, atëre tëra tjera që thoni janë gënjeshtra. Në çdo vend botës kështu do quaj, po në vendet tjera të botës ligjet i kanë bërë seriozisht. I kanë bërë ligjet duke parashikuar dhe situata si kjo. Kurse ne i kemi bërë ligjet duke marrë sugjerimet e tuajve që parashikonin si do ndesheshin interesat e tuajve me problematika të tilla në Shqipëri. Dhe do t'i vuajmë këto pasoja sot, dhe do shfaqen. Si shfaqet ky rast dhe mund të marrin juristët të përplasin kokën pas kodit penal, e të mos gjejnë dot një dispozit për ta klasifikuar këtë si vepër me qëllime terroriste. Kuptohet, këtu ka pasur dorë edhe konsulenca greke shumë. Dhe atëre, dalë dhe themë unë bëj pyetjen, nëse shteti shqiptar, prokuroria e krimeve të rënda, akoma dhe sot nuk e klasifikojnë si vepër me qëllime terroriste dhe si terrorist të njeri, dikush mund të thotë, po pritë se terrorist mund ta quaj gjykata. Jo, se s'ka të përgjyq për këtë. Si do bëhet gjyq? Ky nuk u arrestua që të dilte në gjyq. Ky u vra dhe çështja arshivohet. Edhe si kur ta ndjek familja çështjen për vrasjen e këtij, familja nuk do ankohet pse ma quajtë terrorist, sepse shteti shqiptar nuk e ka quajtur terrorist zyrtarisht, nuk ke asnjë cilësim, kualifikim juridik të tillë. Dhe kur shteti nuk e shpall terrorist, këtë person që kryen këtë vepër, atëherë lehtësohet shumë puna atij shtetit tjetër që e shpall ero. Dhe këtë do ta shohim në të ardhmen. Kujdo t'i thuash në botë që ky njeri ka bërë këtë vepër e këtë, thotë ai, po ju çfarë e quani? Këtu na ngec goja ne. Dhe fillon krijon dyshime ai tjetri, europiani ose amerikani ose dikush tjetër dhe çdo kush në botë. Ja pra këto pyetje presim përgjigje. Mirupafshim.
Говорит Москва. Говорит Москва. Союз мир